Ky që donte të dinte të drejtën, ë? Ti do ta dish të drejtën ti? Do apo jo? Doni ta dini të drejtën? Po apo jo? Jo po po po. Po po jo. Po jo. Dakord, mirë bëtë. Se ti që do të dish të drejtën, veç belan po kërkon. Bajga ka krijuar kore e ti me shkop po e trazon. Bën ti këtu më, ça bën këtu ti njëherë? O, Ami! O, po, nuk më pe, ë? Ami, ç'kemi Ami, si je ti? Ça bën këtu se na, po na, po na prish spektaklin në orë e minutë. O, vërtet Ami, po, po unë mezi pres të dalësh ti Ami, ç'kemi, si je, si ke qenë, mirë ke qenë? Mirë, po të lutem vazhdo. Po pse të vazhdoj Ami? Ke një gjë për të thënë? Po sigurisht që kam, unë i di të gjitha, ti e di shumë mirë që unë kam profesion fisnik. Meqë i di të gjitha, thuaje. A tani do vijë ai që vrapon, ça e ka ai? Ai që vrapon? E ai që vrapon. Nuk e gjete. Jo, s'e gjeta. Nuk e gjete. Ua. Po si ka mundësi që nuk e gjete? S'mund ta lejoj profesioni tim. Po pra po. S'ka mundësi. Nuk e gjete, po s'ka gjë. Mos u mërzit. Herën jo. tjetër do ta gjesh. Faleminderit Ami. S'ka përse.